U kontakt të drejt për drejt me kryeministrin e Republikës së Kipris Edi Rama dhe e di që do të vi në një vizit në Prishtinë në kuadër të turit balkanik. Është thënë që këtë tur balkanik ka të bëj me përgatitjen e samitit të radhës së procesit Berlinit që mbahet në mes të muajit tetor, pra më shumë se sa 3 muaj prej tani. Edhe unë miqësisht i kam kërkuar kryeministrit Rama që me qenë se do të vijë, do të qëndroj 2 ditë e 1 natë në Prishtinë, që ta mbajmë edhe mbledhjen e dy qeverive, e cila u anullua parësyshëm, ndonë se ishte para parë, muaj më parë për datën 14 qershor në Gjakovë. Të gjitha përgatitjet i patëm bërë, 13 marrëveshje kanë pasur të nënshkruhen, të cilët tash kanë ngelur në sirtar. Në mënyrë që këto marrëveshje të dakorduara të mos ngelen edhe më tutje në sirtar, sepse nga to nuk përfitojnë kryeministra, përfitojnë qytetarët, dhe çdo ditë e humbur pa e nënshkruar këto marrëveshje është dëm për qytetarët. Unë i kam propozuar kryeministrit Rama që me që po vjen në këtë javë, le ta mbajmë edhe një mbledhje të përbashkët të dy qeverive tona, ti nënshkruajmë ato marrëveshje të dakorduara që janë në sirtar dhe në këtë mënyrë ti operacionalizojmë, ti funksionalizojmë, ti zbatojmë një orë e më parë të gjitha ato. Dhe procesi i Berlinit është shumë i rëndësishëm dhe nuk ka në Ballkan lider politik e institucional, sikurse kryeministri i Republikës së Kosovës, që e ka mbështetur dhe vazhdon të mbështesë procesin e Berlinit. Po procesi i Berlinit, samitin e radhës në Tiranë, e ka në mes të muajit tetor. Tash jena në fillim kërrikut. Nuk është as mes muajit gusht, as shtator, po tetor. Shumë mirë që bëjnë këto përgatitje kaq herët. Mirë po, përdrejsa i bëjnë këto përgatitje kaq herët, të mos vonohemi edhe më tutje me një anulim të parësyshëm të mbledhjes së dy qeverive. Andaj është për mua e nevojshme që ta kemi mbledhjen e dy qeverive. Nëse kryeministri i Republikës së Kiprisë Edi Rama insiston në anulimin e mbledhjes së dy qeverive, atëherë unë ngelem tek qëndrimi që ja kam thënë se për takimet të ne të dyve ne kemi kontakte drejt për drejt. Ne takohemi shumë shpesh. Nëse shikoni, gjatë këtyre më shumë se 2 viteve që jemi në qeverisje, i kam 1 dyzin takimesh me kryeministrin Rama. Nuk lëngon raporti Kosovë-Shqipëri, por dhe demokracia, paqja e siguria në Ballkan, pse nuk takohen kryeministri i Kosovës me atë të Shqipërisë. Por për shkak se mbledhjet e dy qeverive tona janë anulluar parësyshëm. Andaj, unë e konsideroj të arsyshme një mbledhje të përbashkët të dy qeverive, por jo takimet e tjera. Në lidhje me pyetjen,